Kom mal nicht bevor, das kommt rein. Eurem Hin und ich kann sie doch. Ja! Was? Jeppi, Jeppi! Mach mal so, mach so! Komm mit sich rüber! Sim, geh schon, komm direkt! Boah! Ich kenn! Apo schön, pack was nicht! Ja, mal dann habe ich ja Rusch Blauch, als ich die Epsa für die Poli wollte. Oh, ich geh dann, kur ich geh dann, mal auf die Krems, dass ich geh dann, mach. Aber schnell, Vladi, du mir noch ein paar Au, Vladite. Mos me konfjoj me hoku të dhe ati i kësha dhonë, ja kësha vesh në dole, ja kësha dhonë. Kujt bre? Anis, që është kujt? Marre duhet me tarë për krima, mërë me. Kujt duhet me ka prejmë bes? Kush bet ka prejmë bes, mërë bok për mëst, mërë kush ka prejmë bes? Ama në është bëshën për këtuit? Kush ta noqi për ta noqi për kimi? O kush e ka cyt për kimi se? Mu më tha cyta me të cyta, jam për cyta me... Jashtë, si këto, komet hanë dhe, komet shkëllë, si këmoni. Ja të krem asë mëma, të krem, mos mi qëta të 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 Shofikën! Shofikën, ku që ka Kani me të kujetu e pa atë figë, bre? Më deftu... Shnetë... Në me frymë ku ka të marrë qëfar frymari... Haja, nisi, ma vetë kush! Haja, vazhdojnë, vazhdojnë! E, me ka dalë të dalë! Me shkilma, pa shkilma! Qysh do në kusha? Qysh do në kusha? Pa shkilma! Mohare! Jep, jep, jep! Fikrim, veç pak, veç pak! Në në qëto! Pusta! Me gjisht as ka në sy, a? Ja, ma qëfar gjisht as në sy? Qashtu ka gjim që më stasi. Pare! Po pre? Se po rehën! Po rehën? Po! Hej! Ka dal, se nuk është ko kenge! A pëshojmë kush? A pëshojmë kush? Kush? Flok mi prek s'ko? E s'ta në hoci mini valdin më së bëmerak. Fikrim, edhe i shkon mirë që të far karika që të tavalina mi hek se për dzojmë ne kam to helax bon, për t'kallë dzoj. Aloj, bëdh mirë se edhe që të tesha helax në bon e bekimi dikur mi lyp. Qashtu, qashtu, deshnu dhe shtinu, rëzitnu. Hëtma, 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 hëtma! Prete, prete, më së gote dhe i hi pa bilete dhe donë këtu me po shovë me nje. E, kush edhe i sen? Allah hile vesht mi prek. Se saj kom shpalu apet në zate dhe nësë më këpqesh në si famë këtu. A i se së të nguci se të vynë edhe si fuz më këthyn ka tonë. Jëmë dhe si fili dumë, në si fili dumë. E, fikrim, veç edhe ti në dhomë së më gotë se e kom arman matë fort për të kalëzoj. Në të shi? Allah i pësli do jemi në spa i ko që shtu se. Ma, atë buna u në referë. Bon, bon, ku ku që të kupos që të pipo, që ashtu, kada, kada ish pak, prita, a ka shumë në në shumë? Bon, fek, më shë e bëli skuz. Ku mja gjece? Hade. Hade. Boks! Vreni arkati! Jel hau jo në baci! Lidja me altë! Qo me vagon? Qo me këtu shtu? O, zdi, bab. Zdi, qo, bab. O, bab, nale por zrote se këtu mbyrë. Orhan, marë do të pëtarë. Gjallë mi gjeki, këtë po halë këtë jere. O, së është e vërtetë, bab, pasha faqeve të gonë. Këni me! Shtu ke halë ku hërë këtë... Valaj, qëre avni, adin që sa jëmë t'ju bobi, po këta nuk po nalëm, vish për e... E njëherë, mi po t'ullë atje se pare. Shpej! Ma pa të apërë! Orhan! Më të hodë! Në shpejnë atje shpejnë! Kojnë! Alo!
Hajde tash, tregom një qobu. Gëllëmër, unë e morë të bëgë. Qyre mëre, që shumë për qyrët. O ke njështor, o mjeshtëri mashtrime. Marëmë. Që pëshim da? Eqë që më kanë të më qakësirat të bëke serial. Eqë këtu kanë të më qobu. I kështë ti! O, pëti! Që shkesh të flejt në gjumë, s'tja t'ja ka njës për botrilë shtroti! Do t'ja pritke! Jo, e ka në zënë dy zotit sa bojtë kuna jo. Do t'ja pëthirke! Muharem! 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 O, dëla, kur dëla? O, dëla, kur dëla? Qa me po? Arholi me shpote, e për, e të këtë fikë. Në shkritë. O tërë përren. Shpotat. S'ko mëre shpot që shpotat ku i kom mothë fikë. Po te, ja kom orë kjone. E fikë? O, fikë. Fika, o abdi, fika, o silke që të, o Muharrem, o i gone, o pështëm një së piti. A more du të me ope. More, vëlla, mas, more, djole kipës, more. Me marmiu po holku, djelë të mi, kuku holku, me mor me shljomi. Na mi të ketë, vëllë, në shkatron, mëse për shkatron. Muharrem, që shu pjeni kofe? Kofe? Se na bo bajt e kem një muhabet. Po shi esh aty u? Po, ështash? E të fejt. Pse me bo nërhoni nervoz? E dhe që gjithë mund të rej. Valohi për rang. Kur për rajat? Hajt ashtë ka zomni, pse një nga të ru? Mare për do të pjohat. Mare du të pjohat, njërë të që zinë bez veti. Mare, valla bas, djole, ki mare du të pjohat. Bash mare. Ky ba po menon që na e kena përzon bëshën. Më keni prejnë bes, ma keni përzon. Po, për kime ka përzon, jona? A, kushe ka cyt? Shë cyt. Prap mu cyta. Bab, ngo, fikrim, me mujt që atëfar bëshën e bi edhe njerë që tu, edhe vizatoj e realizoj. 100.000 euro me minzira, ja? Po pa e pru se kisha lion. Jo. E me veshbekimi nuk bon. Më qëfar të morë me veshbekimi, ku shi kalëzë bekimi? Tu si kalëzaj, ju si kalëzaj, një që kalëzaj. Udi kalëzaj. Ile. Hajde, fejtë, e që u shko. Ha? Hajde. Ja, Allah, ja, për shazot e përmbje kjaq. Ja, me këtë buhoj, ma këtë një njëri të ashtu u shfejtë, shko. A veç sa mune shmi nëzirë atë pare o fikrim se ti atë pëdin? Kusht mune të mi nëzirë, jetë në ti nëzirë, valohi. Veç, anëqere, valohi, veç mas një kom kushere, hajde të qysh përja bëjmë këtoj pune. A minja 100 euro që ati një drekti, a që se ti përja? Që 100 euro? Po hajde tash. Ja, dishka, ja, s'pë moj, valohi, s'pë ma borë shtyrtje. A ti të thuj që këta s'kam përzu, po bekimit ka përzu, thuj. A di që është pëthëm? Ha. Pëthëm, këta s'kam përzonë, bekimit ka përzonë. Qashtu përzonë, qashtu përzonë. Qa, të hapërë që këtë puna minja 100 euro, që aty t'ja qas një drejtë. Në mërë e fikrim 100 euro. Kur mërë? Po tash vesa ishtë ti në nxja për fikrim. Shka edhe hajnë për mbëni tasha, ani, këni në vetë. Qe edhe 100 euro? Qe edhe 100 euro? Unë po shkoj. Hajde të mos. Është fikër më sot dhe nesër dhe më nesër. Këtë kopdi. Ah, si kia halal të kuft. Ai zhdukja, valla zdi vajstori që është po të shih. Ai zhdukja. Hajde fik. Krem, hajde më luaj kont. Ka dole më ti, ha, sa punën po man zjarni ajo. Çere. E biu në këtu bëshën një drek, ja qëtë një këtu. Hajde, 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 si s'to problem, vetë s'fikrim, njësë. Rehe, atë rehe.
O, e kom re, e kom sos, nda marrë të rritë dhe zeshtë dhe rikën shumë. Gjalli ja, bum ke go krejtë, që se unë e resh alonu e kom pas bo lomë, se ka qenë shumë, janet ka qenë, shumë i keqë. Zeshtë është. A qumë? Qumë, qumë. Kalimete, orhonit një kafe e muë një viski. Palot ka rrëthi, ka të kasës. Vëndre! Ty! O, vetë sa shtu i erë puna se një kisha ndru planetun ati për t'kallëzëj. Ja për të mbishi. A t'ka rrëja? O, jo bre bab, heqë soj për qëfar të rrëmi. O, veç më ka zonë zgrabim shumë. Po u falu e tje! Qika! Rrëllu të! Pizza, jo si qërne, troje tona, pan Kosova, ashte jo na... Qabaj, qabaj, stakaj! Ap, ka plakos, ka plakos! Kjem, nuk është kua e kokve. Pse? Vesu më së më thuj që i ka bova kinesën? Të kuku i ka bova kinesën lamit dhe së të më një nash nash? Jo i shola! Orhan! Orhan, jo zdi gjumë, pa pësë më kardë asë një telegraf, asë një... Kur ganimet? Ku petin më regonja vet në muarimin se këporin me fikën? Se pëse bërërimin muarimin se atës din, a? Qërë, që ka bova i qëka lamit? Më zëma kesh për bobajt! Qa kini e një patë një mi patë, gjallë në në patë! Qatar, djemë, pritë, bësë u gëtë, se fika ka re rëhodin. Ja i shala, jo po përdasha me bo, dekëm! Dekëm, po mi mbjedh bullat ke Tarzan edhe bullat. Burat, ledhe! Maj fortje, s'ka njëve pak ka jërë që kam shënë. Maj fortje, ti dosh me qenë sytë, ti ve... S'po një... Helmin, helmin... Ha, ma bone me helmë s'po njëzave! Shpres, mena ja! Më ka bua buke! Edhe tash jërë puna me ta në ringa ty, pedin ringi... Ato, edhe, po ka, ding, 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 boni ajo, a din që është aty, po, kjo, edhe dule meni, në ringa beson, o, veç kur jem doll, kur pesho fejkën për bot, ish, tu bo kësi farsane, apo kupton, o, i kom shrutet, si të roki bëllboa, po, i kom shrutet, grështë, beson, bingao, o, njerë, që shki bëshin ka doll, e o, na em, s'far, Po dhe qa duke me thonda do më dhe? Nuk mërë shavesh, nuk mërë shavesh besom. E të ma qo e lumja për e një një grush. E të mu rjo dhja për katë ku. Edhe një kroshe dyat me një ven. Bër të të cilat të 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 Zhoj, pishpire kem shi, dyshe dhe që. Shili, ja. Më shpalli fitus, ma lidi ripni, së mbaj kërri. Interesat, ku kryet filmi bashk, kur dënë bubo bas interesanti. Shola qesin pjesën e dy. Po pse po rrët, ka rrëfi, ka t'kasus. Ka, ka në bere, rukinan. Jo, rukin për ty. Dhe godja më ka kalzu, edhe kur ukoni vëgël fi, ka kish rrëkit far kapjuni. Pici kafe la minutin, pici kafe. Shëve një për qafin të vëllë. More për fikën me rej agjën e vetë. Jo agjën e vetë, po djallin e agjës dë vetë që tërë hadin. Edhe mazi. Falimderit, Nita. Falimderit për sol zërzimi. Falimderit, Nita, ta shëndroj filmi kompleta. Drej se ka rej feka. Qërja o, qërja veshët ku, qalë. O, djem, nuk... Nuk ka dal një farë alergjie. Ka dal alergjin
nufëll. No, po, nufëll. Po, a, po, po, jo, po, kujtojtë edhe, edhe Nita atëre kur nëjke me ta u patë mu, të lërgjimë. Hap e gojën ti, a? E hapa gojën se goja pia lyp tomlin këtin, a? E kur s'ka tomlë goja që shtu folle qët. A bën qatë gojë ti me mshel ketë mës me folle ku gjatë e shpe. Se? Se po më hëmë të ropë të mi. Po, e kuptove? Po, po, taram, e krejtë, kuptova po qështë se kuptova. Që kemi Kinga, a? Pici, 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 pici. O njëshi, o ministrë. Po? Ta vull pak farë, dhe ta plejnim të... Po, minister, qarë thojnë këta gjuhtarët për gjuhën, se kjo kiknishti ajon, kje që flasim ne veriorët, këndej ka që këto qytete që janë, e të të bëhet njëshi kiknishti, e? Aja, ja, ja, orhani, shiko. Ti mua aktuon, këtë e bëjmë vetëm sa për ti qetsuar këta gegët, e? Pra, nuk ka gjën nga kjo punë, jo? A kurën e kurës nuk lejo jo ne. Po ti nuk lejon, po ti a i si na, a, o, a si ata. Po bashkë këtë qita, jenë ata që nuk lejojnë, a? Dijoni, gjuhën edhe flamurin nuk gudzojnë të prekin, a? E këtë flamurin që është i prekur tani më, i joni këtë. A, kjo është dyshe, a? E dyshe. E kuptuat? E. Pici kafe, pici kafe, të fejë me poti, pici kafe, të fejë me poti. Va ditja pak o borin i shpisë. Në sens, po kuptaj, ja, po kuptaraj se amës. Jo, sens, pe kuptaj edhe thimu ka bo. Edhe pa i thonë bekimit mja rrotu luguan qëti ministrit se kom shka nerva, ku me di qa folë kjo krejt për mu qa më thët nërsio në keshë i atu si qurë me të pa e morë vesh. Po, po, a por zhët kërhi në këtu të një vane që i the, taram, këtë po të kuptaj i the. Po, po për me ik qafoj me le se krypëm dhe mbitina, nejmë se që ka tre e pushtë. Kur zhë hezë shfeka ka rior hanin. E ti? Se, mëre mu, se? Ja, mëre, vishtash adin, po thëmë kështu që adin ju hen, ikse, që një të atë rehe. Jo, se athiri policin. Nije, breve qaj një vel. Shoj, shumë, da athiri policin. Qa komi bo policia bekimit fal? Jo, fekës. A fekës, so, unë kishë bekimi, u koni ka shpërnda boksa shplakat, ashtë shumë ka met ma... Veq parë, feka rehe dhe bekimin, a? Sarot, ale ma shpejt për hibran, aty ta bëj defender. Pse, po është si konflikt mira? Jo, jo, mi je, mi je, shë, vishtu pas kaftof, këj, diçka. A, mi hajde, arrive drerqi. O ministri? Po. O, anës Lumejve. E që si një lojë, të balam. Së zhjurë, së zhjurë. Po, kemi të hova, kemi të hova. Ajde, po, të kemi kam kurkimit anës për të të duar. E, ashtu s'ka vëtuar se ka zhjë. E, nuk bërë me lujt me derë. E, kërë, kërë. O, zërin dërë që i gjithë nuk bërë. E, mbidi a që nëpëni. E, kërë, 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 kërë. Në arani? Kë a i bozha për pensione pëj sërbis që për jafë. Dhe u kësë përgjë? Ka kësimi? Orhani, gde të javaj stari? Ministër, del drejto komunikacion, do sancion për më. Stari, se vëtë mori. Ej, ka me si kom shë? Zajnu... Malë dole. Dole, a? Da, da. Si zajnu ka pujnë? Sam e nuk kiselo vodu, ako može. Që qëto kiselo e mora vesh kjoj pavlok, politi. Kako su deca, posao, kako ide, a? Pa ide, ide, pa stane, ministre. Ministre, e një ofti pa shaf, bit. Qysh jave, po kjo këti këti thojnë ministrë që glavit. O, po kua, po ku ka njeri që s'mje mund Kosovë, aj? Qau bo breqik, qa pëthirek? O, avnia, dojgji stara kuqo, došo Božo, a, o t'juqe që ka. Božo? Hajde, Božo, luqtu, hajde, hajde. Hajde, stari. Hajde, Božo. Hajde, Božo. Mori, mori. Hajde, zove, zove. Se ne mori, zove. E, minister, na fal, minister, po, na bobaj e kjem nu abet me Božo t'ju. Po, a? Po. Fashtu për këtheje. Ska nevoj, minister, e flasur gjuhën më mirë se ti. Po thua? Po. Tje, me na falë se na bobaj kemi pak mua bet me vozhën. Bozhën. Po, a jo vynë për kësys? Ja, s'na vynë. E hem, a vynë gjuhën e këtyne, 40 vjetë gjuhën të are ka pas. Tje, kuh!
Veç këqyre posh, zotën, shantës këqyre që shknoqen, që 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 tu e folë gjuhën sërbe që shknoqen, që që shbikish, që që shbikish, që që shbikish. Po i kish se knoqen këta se e kanë gjuhë, amtare, anjive. Quna, po të ma thosht e dikush se kësha besuar unë, pa që ne ky avniu me këtë bozhën e me këta, ha? Pa që ne, se kanë mi morë pensionet për i sërbis, për që ata që ne. Jo, mërë që ne, ju ka vonë bekimi i parë, të më bashkëpunu me këta, ju ka vonë parë, o vla. Ta mashtrojnë këta bekimin, si hesh ta mashtrojnë qërën. I quna Ika unë, ha? Iko, ministre, shpëll, ha? Bëj aty një magji dhe qpëf, shpesh, ha? 50 penzija sam vadio do të sa. Kokoqe, e apo do këty që këtë bozha pak si feka? Shto, ovaj crni sa kapën bule u mene. Koj? Shto bule u mene, ovaj koji pije mleko tu tamo. Jajn, jajn. Atë ka umë dërë sen, ha? Jajn, jajn. Veç që më të e këshyrështë, apo do këtë bele juve si feka që këtë? Tërës më ratë, që adin të i porë zote. Anja, ja treba da idem, pa, ako može 500 da mi daš pa da počnem posla tamo. Dinara, jeli? Ne, ve kakvi dinara, evro, evro. To treba da nosim u Srbiju. Kuku. Da, u Srbiju, u Srbiju. Što je, evro? Ako hoćeš penziju? Hoću, hoću, e, pa daj, ajde, češlej se malo. Ajde, doviđenje. Dobar dan. Još nešto. Drugi put ne dolazim ako je ovaj crni tu. Lažim se, osjećam se loš. A, ili važi? Hajde, dobro, dobro, hajde, hajde, dobro, dobro. Ćao. Hajde, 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 hajde. Switch off. O, boba ja mujtët, a u ljodh, a e në shkrut far marveshe me ta, pa, me. Najme, qka kiti najme me bozhëm? E kem një qik bëzhidar, këne vogël, qa për me pas me to, kur gjës kom me to, që? Pse pra që është shtremt? Pse mund të kesi feka? Ba, o, a? Originale, a? Po, po. Do të vjetë shpak, se që po të me thonë ti labino që na bobajt jemi slavës, jemi shqiptar, a? Jo, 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 s'ta në është. Ajde, ajde, ajde! Ajde, odi i batë një bërë. Ja, ja, shetë, ja, kajnë, ja, shetë. Më një me këtë, a? Papa, jelë në që shkafu? Dhe mi kafu i kiselo vodë. Ne qësh viski? Ne. Orhan, vesh ta dish që na mujna me shku tjetër kon me pi tomel edhe kafe. Shlirë shkani! Hej, Orhan, a ja u ki që të vijen e kuqe, a? Jo të kuqen, po edhe të zezen, edhe s'ka ma zi, sa lo ma zezja kështë. O, me bujtë, edhe ty mi të qitë, ishëm knast, kishëm pak të menet me ty të vibru këtë. Do me thonë nisë, nuk ki pëna me nalon mua, a? Ja! Mirë ki me pati, Orhan. Qysh bror harbi për zënë shokt jasht, bozha shkon shokt mesin! Qka? Se, qa po, bozha i ka qit jasht ata? Hej, a i shif shtira? Shumë. Ma i shtisht e bekimi, a? Pa është zotin qa po përzjeni në pun të rhanit! Po përzije pëse qëto përrim dit e nat? Shit dit e nat, e poshtër edhe natën përrim këto, a? Po me ftej që të zgjerni. A, po... A, po balla t'i djallë. Opet ja, Orhane! O, këtë do vizhenja! Gde si nevesta? Gani me, gani... Bab! Erzhoza! E ngon, gani me, shkon kuzhina tje, edhe bëne do meze prej, do su gjoka përkuptan, edhe rakija, si rakije tonën, bëne duplo dëpje. Qa u bo, bro, Orhane? Qëre ku shuart, do vizhenja! Bosh! Kako si javni? Dobro. Që e bosh të boft mi? E, hale. A, bosh! Ali e jaka ova. Šta ima novo? Boga mi teško, Avnja. Cka po dhe? Po thot, po thot shumë fështir. Pa dhe po. Si kush bre po mdoga që kjoj bosha? Po bre dhe mua të mu dok shumë. Bre, lem se unja qëlloj, o, shumë bre.
zoti, hajre. Shëbe, gjafshëm të dokët. A, po, edhe ty, se në thash një herë, mos vëqë po më dokët, vishkur mua, adin, mos këm vizion me le. Po të shkëm të flasim, adin, nga ofere, vizuoj. Po të? Hajde. Hola! Disculpe, alguén más imita Dores? Sí, es caravizor de Cidera. ¿Como se pega? Sí. ¡Oh! Tú eres original como feca, pero ¿dónde aprendiste español? Ya presto, y como si feca te cedera te suena. Pues yo perfecto, no pede Messi, ya vi, compártate nada más que se. Sí. Sarante de morre! Sono una situación! Cállate, por favor! Esta mañana! Ya mañana! Esta mavono! Per il corazon di. Adios! Adios, muchacho! Go to Barcelona, verissimo! Bosh! Ci fa il problema con Bosh! Allah, quel fuori, Basic! Aniversario, simfoli! Pa, ja, znam po malo albanske. O, fol, boža, še po kjo rrit pe feka. Da, pa ja sam ceo dan za feku mu šumio, no, znaš? E, bac, da ti skratim muke. Treba da daš još malo para. O, opet pare. Koliko bre, božo? Pa ništa, 2000. Dinara? Ne, ver, evra, kako dinara? Kuku. Tamo, u Srbiju. Skako to je babce sa? Po ili prele 2000 euro, hej. Baba fe kuku? Kuku! Tamo. Treba da se vadi izvod rođenih, lična karta Srbije. I na kraju treba da popišaš da si građanin Srbije. Ča pa thot brezis. O, po të certifikatin e lindjes, në të njoftimin e ty në menzirë, edhe mund në shkru që jemi Sërb? Sërb. SPS në kuku, mëre, ej, kuku! Tamo, tamo. Taram, që ledi kush ka me hit ashtë me, vele, e, bëkime, unë e kështë zaronë, e përkëm që këtë një drafatën, bo të herë këtë me një venë, Ča tje janë ata drejt, hajtë, një, urna. Cë. Të fëtë të randa, pikem. Bëshë, bëshë, bëshë. Hajtë o bekim, a mujtë o bekim, a u ljodhë o bekim, urdo u ljodhë o bekim, a të me piti qka o bekim. Trus, bre, trus. U bo o bekim. Sa radiš ti ovdje? Jesi se umorio, čarovi? Ne, ne. Bac, idem ja. Ne, ideš, stani ti ovdje. Granica radi do 12. Čuti, bre. Avni, poška je odlašeno i uve 32 euro. Ma, po će ta te vala bekim? Bi, kim? Aran is calling from Bjons. Ni Kosovo buf pejte, bekim ni Kosovo komplet me Mitrovic. Kejt! Kosovo. Kosovo. Avni, a ti dhashon 32 euro, mos me përzima me këtë dalavërgji. Ua, pasha fminë, o bekim, se për ti të më falë shumë bërën, si fejka, be oshë, me shkëshkërë, me shkëshkërë. Ej, o bekim, qka du është bani vish me rej, mos e rëse për folke spanjolesht. Unë me spanjolo vera, o bekim, spanjolo. Spanjolesht? Oh! Peke,